Mbrëmja 7 e Ferma VIP erdhi me një dinamikë të fortë emocionesh, zhvillimesh të papritura dhe kthesash që ndryshuan lojën. Spektakli startoi me largimin e Fabiolës dhe Adionit nga ferma, një moment që theu menjëherë dinamikën e zakonshme të lojës. Dy fermerë u nisën përkohësisht drejt Gjakovës në një arratisje të monitoruar nga kamerat në dasmën e vëllait të Adionit. Një nga boshtet kryesore të mbrëmjes ishte padyshim dimensioni emocional i lojës. Këngëtarja Vanessa Sono tronditi publikun kur deklaroi live ndarjen nga partneri jashtë fermës, duke pranuar se ka zhvilluar ndjenja për Indrin. Një rrëfim i sinqertë që solli një tjetër dinamikë në marrëdhëniet brenda shtëpisë. Ama gjësë që unë kam lënë jashtë, i vendos një kapak dhe për mua është diçka që ka marrë fund. Megjithatë, nga ana tjetër, Indri u shfaq i tërhequr dhe i rezervuar, duke vendosur në plan të parë përgjegjësinë ndaj djalit të tij. Një konflikt i qartë mes ndjenjës dhe arsyes, i cili solli jo pak përplasje edhe mes opinionistëve. Histori, më mirë gjithsecili ka mendimin e vet, unë tham mendimin tem. Ti po flisje atë ditë me Vanesën me zemrën në dorë, e kishe vënë zemrën ke dora dhe e shifje në dritë syrit, po dridheshe, tashi mbas 4 ditësh dole i the që unë nuk du ta mendoj, kam nevojë për kohë. Po jo pra se po thotë që nuk është lojë strategji. Nëse s'është lojë strategji çfarë është? Pas televotimit të hapur prajmin e së hënës, 6 nga më pak të votuarit u përballën në një sfidë ekuilibri dhe force fizike me litar e zhvilluar buzë pishinës. Dona, Elvisi, Gresa, Klodi, Malbora dhe Blerina u përballën në dy grupe. Fitorja shkoi për grupin e Donës, Elvisit dhe Gresës, duke dërguar automatikisht në televotim Klodin, Malborën dhe Blerinën. Tashmë vendimi kalon në duart e publikut, i cili do të përcaktojë se kush do të shpëtojë nga ky televotim spektaklin e së hënës. Në këto çaste deklaroj zyrtarisht të hapur televotimin! Pas largimit të papritur nga spektakli, Jonida Maliqi sqaroi arsyet e vendimit të saj. Ajo theksoi vështirësinë e përshtatjes me jetën në fermë dhe bashkëjetesën në kushte të kufizuara, duke e cilësuar eksperiencën si sfiduese për karakterin e saj. Po, jam shumë e lumtur sepse unë kam thyer shumë tabu nga të cilat mendoj që ia kam arritur. Mes tensionit dhe garës, një moment i ngrohtë erdhi për Klodin, i cili u surprizua nga partnerja e tij me rastin e ditëlindjes, duke sjellë një frymë më njerëzore dhe emocionale në spektakël. Big festa, okay? Do martoheni? Yes. Këtë dëgjova, do martohemi? Vërtet? Wow! Mes dashurive të reja, krizave personale dhe sfidave fizike, loja po hyn në një fazë ku çdo veprim ka peshë dhe ku publiku mban fjalën e fundit. Ndaj mos humbisni asnjë moment duke i ndjekur çdo ditë në dy kanale të dedikuara, në platformën YouTube si dhe në përmbledhjen ditore në orën 17, vetëm në ekranin e Vizion Plus. Natën e mirë të gjithëve, kalofshi bukur. Natën.